Senet do t'harrojnë nëse cilona në letë. Të harrojmë që historia jonë si tekst shkollor të shkruj mini faqe për veqëkër. Ndaj, u kisha preferu, u kisha luhë që t'i hartojmë pa ditë, kundra gjelotë. Këtu jemi sot, tu para disa prindve të cilat i kanë po më sy të gjitha krimet të cilat jenë bon këtë ven. Jemi për qata të përkujtum dhe e përkujtum qka kanë dodh dhe qka na kanë bon rezhimi i një kasopit, balkonit, të quj, Slobodan Milošević. Tëtë 22 vjetë u bënën që këtu kriminellat të Serbis me planifikim kanë desht me bosh të pasrimin etnik të kretë teritorit të Republikës Kosovës. Mesin e ty në edhe në këtë lazit tonë jenë ardhë falangat sërbe me paramilitar, me maska pa maska, i kanë të bunë në shpinë e Mustafë Sahitit, ta shpi muze e gjenocidit sërbë, i kanë plashit, kanë pasë maltretime, dhe i kanë alë dhe i kanë përshkatu.